Një tjetër operacion antidrogë është zhvilluar në Kruj, ku janë arrestuar dy persona, si pas policisë në pranga kanë rënë babe birë Bujar dhe Ndriçim Kani. Këta të fundit kishin përshtatur një ambient pranë banesës së tyre në fshatin Kroj i Madh për tharjen e bimve narkotike. Babe birë dyshohen si autor të kultivimit të rreth 320 bimve narkotike të gjetura nga kontrollet gjatë 3 javëve të fundit. Në banesën e tyre, policia gjeti gjithashtu 11 kg kanabis në proces tarjeje.